këta janë shtetas në fakt të njohur edhe për policinë lokale, por edhe për drejtsinë, pasi kanë qenë më parë të përfshirë në vepra të ndryshme penale, kanë qenë të njohur edhe nga komuniteti në fakt. Fatmiri nuk jetonte në Sarandë, por vinte dhe vizitonte shpesh jugun e vendit dhe kishte njohje të hershme me Leonardin dhe të dy bashkë është duke u hetuar raporti i të dyve në çfarë lloj marrëdhënie ishin, le të themi, të bashkuar së fundi. Fatmiri e ka takuar Leonardin në 6 prill, siç ju e thatë, rreth pasdites, sepse këtë dëshmojnë edhe banorët të Çukës, ku Leonardi banonte, dhe ata kanë shpenzuar disa orë së bashku në një bar atje, dhe më pas dihet që të dy kanë hyrë brenda automjetit të Leonardit dhe kanë lëvizur për pak kohë përreth zonës së Çukës, më pas e kanë braktisur automjetin. Jo tamam braktisur, sepse duket që është mbyllur në rrethana fare normale, shumë pranë banesës së tij, pikasur edhe nga familjarët të Leonardit, dhe më pas kanë hyrë në një automjet tjetër, të cilin kamerat e sigurisë në hyrje të Sarandës e kanë identifikuar si një automjet tip Benz, Mercedes, me targa të vjedhura në një qytet tjetër të Shqipërisë, targa greke. Rezulton që të kenë hyrë pa dhunë brenda këtij automjeti. Automjeti, duke se ka përshkruar zona të ndryshme të Sarandës, ka dalë prej qytetit, po jo prej rrethit të Sarandës. Ka dyshime për dy drejtime të ndryshme që mund të ketë marrë ky automjet, njëri drejt Elvinës dhe tjetri drejt Konispolit. Të dyja këto pista po hetohen, megjithatë automjeti nuk gjendet në rrugë kryesore as dytësore, por është duke u kërkuar, sepse kjo është pista tani më evidente e hetimeve.